Përshëndetje për të gjithë teleshikuesit e televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ju përshëndesën nga Malesia dhe përcjell tek ju rezultatet paraprake të zgjedhjeve lokale të cilat janë mbajtur në Malë të Zi. Dhe do ndalesha së pari tek rezultatet në Malesi. Në zgjedhjet lokale, në komunën urbane të Tuzit, koalicioni për Tuzin Evropian, Miro Gjukanovic, i përbërë nga Partia Demokratike e Socialisteve, Unioni Demokratik i Shqiptarve, Partia Boshnjake dhe Lista për Tuzin Muhamet Gjokaj kanë fituar shumicën absolute 13 mandate me 3.352 vota. Do thot kanë fituar shumicën absolute për të formuar qeverisjen lokale për 4 vitet e arshme në komunën urbane të Tuzit. Janë po të njëjtit të cilët kanë mbajtur komunën urbane gjatë këtyre 4 viteve, po I njëjti koalicion vazhdon që të fitoj, por kësaj radhe fiton me një mandat akoma më tepër në krahasim me zgjedhjet e 2010-s. Ndërkohë që koalicioni shqiptar, I cili përbëhej nga iniciativa qytetare dhe alternativa shqiptare, ka një rënje sa I përket iniciativës qytetare, sepse në 2010-ën ajo kishte 4 mandate, Kësaj radhe ka vetëm 2 mandate, gjithashtu 2 mandate ka dhe alternativa shqiptare dhe të dyja së bashku në koalicionin shqiptar kanë 4 mandate dhe kanë marrë 1203 vota. Fitues I moralshëm I këtyre zgjedhjeve është Lidhja Demokratike në Malë të Zi Dega e Malesis që ka marrë 3 mandate me 863 vota që do thot ka 2 mandate më shumë se sa në zgjedhjet e 2010-s. Ndërkohë që koalicioni Imazhi Evropian I Tuzit I përbërë nga Partia Social Demokrate dhe Pozitivja e Malit të Zi kanë marrë 2 mandate, ndërsa Partia Socialiste e Popullore, Kol Lulgjuraj, rezulton pa asnjë mandat, ka marrë thjesht vetëm 237 vota, të cilat nuk kanë qenë të mjaftueshme që të marrë një mandat në kuvendin e komunës urbane të Tuzit për këto 4 vite të ardhshme. Më së shumti vota, koalicioni për Tuzin Evropian, Miro Gjukanovic, ka marrë në Tuz 971 vota dhe në Karabushkopole 593 vota. Qytetarët e territorit të Malesis kanë votuar gjithashtu edhe për komunën e Podgoricës që kemi këto rezultate paraprake. Qendra për tranzicion demokratik në bazë të 100% të votave të numëruara, asnjë parti për zgjedhjet lokale në Podgoricë nuk ka fituar shumicën absolute. Numrin më të madh të votave ka fituar koalicioni Podgorica Evropiane Miro Gjukanovic I cili ka marrë 28 mandate. Fronti Demokratik ka marrë 17 mandate, Partia Socialiste Popullore ka marrë 9 mandate, Koalicioni Imazhi Evropian I Podgoricës I përbërë nga Partia Social Demokrate dhe Pozitivja e Malit të Zi kanë marrë 5 mandate, ndërsa Koalicioni Shqiptar në krye me Nik Gjeloshaj nuk kanë arritur që të marrin një mandat për kuvendin e Podgoricës. Do thot Shqiptarët as në Podgoricë nuk do të kenë përfaqësuesin e tyre. Ndërkohë, sa I përket komunës urbane të Tuzit, pjesa më madhe e Shqiptarëve, konkretisht subjektet nacionale Shqiptare, do të jenë në opozitë dhe gjatë këtyre 4 viteve. Ata do të ngrenë zërin për të mbrojtur të drejtat e Shqiptarëve për mes opozitës, ndërsa në pozitë do të jetë Partia Demokratike e Socialisteve, ku në koalicion së bashku me të është edhe Unioni Demokratik I Shqiptarëve, Lista për Tuzin dhe Partia Boshnjake. Gjithashtu shqiptarët kanë votuar edhe në 3 komuna në Malë të Zi, në Plavë, Kuci dhe në Tivar dhe gjithashtu kemi rezultatet paraprake për këto 3 komuna. Në Kuci shqiptarët kanë dalur në 3 lista. Unioni Demokratik I Shqiptarëve ka fituar 2 mandate. Lidhja Demokratike në Malë të Zi, Dega e Kucis ka fituar 4 mandate, kurse Alianca Shqiptare 2 mandate. Subjektet nacionale shqiptare në Kuci kanë fituar 8 mandate nga 30 mandatet e këshillit të kuvendit të Gucis. Ndërkohë në Plav, kanë dalur 3 lista të subjekteve shqiptare. Kemi patur në koalicion Unionin Demokratik të Shqiptarve së bashku me forcën të cilët nuk kanë arritur që të marrin mandat. As Lidhja Demokratike Dega e Plavës nuk ka marrë mandat, të vetmin mandat nga subjektet nacionale shqiptare në Plav e ka marrë iniciativa qytetare shqiptare I Berhoti nga 31 mandatet e kuvendit të komunës së Plavës. Në Tivar, shqiptarët, boshnjakët dhe muslimanët kanë qenë në një listë në një koalicion të përbashkët, të cilët kanë arritur që të marrin vetëm 2 mandate.
Këto janë rezultatet paraprake zgjedhore të zgjedhjeve lokale në Malesi sa u përkasin shqiptarve. Ajo çfarë të lëm mjaft për të dëshiruar është fakti që komuna urbane e Tuzit do vazhdojë të udhëhiqet përsëri nga i njëjti koalicion i cili është udhëhequr tash 4 vite me radhë në krye të së cilit është Partia Demokratike e Socialisteve, ndërkohë që subjektet nacionale shqiptare do të jenë në radhët e opozitës për të mbrojtur të drejtat, liritë dhe mbi të gjitha për të mbrojtur zërin e shqiptarëve. Ata do të jenë edhe për 4 vite me radhë në opozitë, ndërsa në pozitë do të jetë koalicioni për Tuzin Evropian Mido Djukanovic, i cili përbëhet nga Partia Demokratike Socialisteve, Unioni Demokratik i Shqiptarëve, Lista për Tuzin dhe Partia Boshnjake. Malësia e Djelulit, Malësia e Malësorëve, Malësia e Shqiptarëve vazhdon të jetë në duar të këtij koalicioni dhe për 4 vite me radhë. Ndoshta këto rezultate kanë zhgënjur shumicën më të madhe të qytetarëve të Malësisë, por megjithatë malësorët dhe shqiptarët duan të jenë optimist dhe të shpresojnë në më të mirën e Malësisë, të shpresojnë që një ditë do t'i kthehet Malësisë krenaria që ajo meriton. Kjo ishte tëra sa i përket këtij raportit, që ishte i fokusuar më tepër në rezultatet paraprake të zgjedhjeve lokale në Malësi. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen dhe ju përshëndes të gjithëve nga Malësia Bashk, miru takofshim.